jemi dakord që pjesa e luftës shirimtare të Kosovës është një luftë e drejtë. Ajo që po diskutojmë është që Kosova po mban kjo leadership një qëndrim të drejtë për para një reziku që e para Serbia ka manipuluar me gjithë procesin, mos njojën e procesit historik të realitetit të Kosovës, e dyta, ka keq përdorur me fondet e saj që këta udheqës që ti me drejti mbrojte, ju ka pregatitur dosjet. Dhe problemi që shtroj unë, edhe me drejt, është që deri ku është Futurama, që bashkëpunon dhe nuk ikë ndot nga Vučići, kur diem që arestimin e Aredinajt në Francë, dosjen e kishte pregatitur Serbia. Nuk pati, u prononcua vetë Serbia dhe Vučići për atë, dhe doli i pastër. Për udhësin që ti me drejt theje që ka lënë kokën e tjetër, pse e bën Ramën jo kaq simpatik ndaj ati presidentit të Kosovës, por ri dhe vazhdon të ri në një miqësi të pakuptueshme me Vučićin, i cili del edhe betohet para kushtetutës që nuk e njeh, dhe ne i bëjmë thirrje tani, i bëjmë thirrje që ajde, ti Kosovë ke gabim që nuk bashkohesh në këtë iniciativë, kur ai mohon çdo gjë. Pse kjo formë inferioriteti? Dhe për ta mbyllur, unë mendoj që kjo lidhje është për interesat e tyre personale. Për Vučićin është diçka ndryshe. Është realizimi i politikave revizioniste projeksionet e Rusisë në Ballkan. Këtu kemi një njeri, një aventurier, i cili ka shkelur gjitha rregullat morale dhe ka prishur çdo gjë për të zhdukur ato interesat që janë jetësore për kombin shqiptar. Dhe ky është Rama. Tani ky është Vučići, është patrioti i cili trashëgimin e tij. Edhe një gjë tjetër, nuk është argument. Edhe marshalli Petën është ky. Në Francë ka qenë eroi i luftës së parë botërore. Po bëri marrveshjen me nazistët që krijoi atë. Po tani thon njerëzit ndryshojnë, edhe ne duhet të jemi realistë. Në qoftë se Thaçi është eroi dhe ne e respektojmë për gjithë ato kontribut që ka bërë, jo vetëm ai, po gjithë të tjerët, dhe jo vetëm për të marrë pjesën e Luanit, po për të respektuar vendosmërinë e popullit të Kosovës për liri dhe pambarësi, sigurisht bëri gabime më të madhe. A ishte ky një skenar dhe këtë duhet mendojmë ne, jo ta justifikojmë këtë. Edhe këtu del thelbi i diskutimit të Sokolit, që në këtë projekt, që ashtu, Thaçi është përdorur nga Rama, dhe Vučići dhe është sakrifikuar, se neve po shikojmë, edhe në këtë studio të nderuar, shikojmë edhe personalitetet tjera të luftës, të cilët për kaluarën e tyre, pasi janë pyetur në përgjykate e tjera, në mënyrë idiote, justifikojmë Ballkanin e Hapur që s'ka asnjë gjë me çështjen e paqësimit që duan të bëjnë rehabilitimit të Serbisë. Ky është një projekt me emra të ndryshëm. Atëre këta njerëz po ju bëjnë presion këtyre, unë shikoj edhe më gjerë. Edhe trazirat që ndodhin, edhe rreziku që mund të psoj Kurti, se nuk është herë e parë, kanë dashur ta sakrifikojnë një herë, edhe erëzuan qeverinë në mënyrë të padrejtë vetëm për të realizuar ato projekte të shtyrë nga organizata të caktuara, çdo gjë që është. Edhe tani, edhe në një lëvizje tjetër, a ka një frymëzim për të destabilizuar Kosovën, që Kosova të iki Kurti dhe Osmani nga një qendrim që mbaj. Ka digardianët dhe garantët e Kosovës, domethënë pa këta, gjithë partitë e tjera janë dëshitur nga armike. Unë po themi që loja, ja ta kuptosh lojën. Loja është që Vučići dhe Rama po projektojnë veten gardian dhe stabilizues të Ballkanit. Dhe e di kush është çështja kryesore që ne duhet të diskutojmë. Sot problemi për këto veprime aventureske dhe antikombëtare të Ramës është detyra patriotike e çdo shqiptari kudo që është në hapësirat e katër shteteve, të thotë që ky njeri nuk përfaqëson atë që shqiptarët duan. Do me thënë, ai Vučići e ka ngritur që ka thënë ne të dy po bëjmë, po sjellim pakën si sjellim Gjermania me Francën. Ne duhet themi, që ky njeri nuk përfaqëson shqiptarët, ky përfaqëson pushtetin e vetes së tij. Dakor, një njeri që kërkon të mbaj një pushtet të korruptuar